Kështu që ne po vazhdojmë tutje programin e mëngjesit. E fat mirësisht që kemi për të prezantuar edhe gjërat bukura, të cilat veç që kemi përgatitur kohë më parë. Neve përmes një materiali do të bëjmë një pasqyrë rreth asaj se si në komunën e Ferizaj, që është njëra ndër komunat e cila aktualisht më së shumti ka të punësuar persona me sindromin Down. Bizneset në bashkëpunim me qendrën për personat me sindromin Down në këtë komunë kanë pasur bashkëpunim dhe mirëkuptim, ku ata tashmë veç kanë punësuar disa individë në përveprimtari të ndryshme. Një pasqyrë të gjitha shërbimeve të cilat ofrohen nga qendra për persona me sindromin Down në Ferizaj dhe mënyrën se si ata po punojnë nëpër veprimtaritë e tyre, do të keni mundësi ta shihni nga një material që ne kemi përgatitur kohë më parë. Nuk është se jemi duke prezantuar profesionin e stomatologut, e as se si është atmosfera në këtë kafeteri, apo ka rritje çmimesh në përbanatore, dhe cila është mbëlsira më e shitur në këtë pasticeri. Por duam t'ju prezantojmë diçka më të veçantë. E them të veçantë pasi që vendet të cilat i prezantuam në për këto veprimtari punojnë njerëz me nevoja të veçanta, apo thënë sakt persona me sindromin Down. Prezantimin e kësaj teme se si kanë arritur të punësohen disa prej personave me sindromin Down në qytetin e Ferizajt, ka rrugtimin pikrisht nga projekti i realizuar nga qendra për personat me sindromin Down në Ferizaj. Rreth se cilave projekte do t'ju njoftojmë përmes menaxherës së qendrës Ylka Mani. Në komunën e Ferizajt janë mbi 100 persona me sindromën Down. Në qendrën tonë aktualisht marrin shërbime mbi 30 persona me sindromën Down. Shërbimet për fëmijë, programi për intervenim dhe edukim të hershëm, terapia e zhvillimit të gjuhës dhe komunikimit, fizioterapia janë shërbime bazë që ofrohen në këtë qendër, duke përfshirë dhe programin e të rriturve për aftësim profesional. Në vazhdimësi, do t'i ndjekim edhe dhomat ku fëmijët i marrin në shërbime terapeutike, dhoma e terapistës logopedës, psikologës dhe dhoma e fizioterapisë. Jemi në dhomën e shërbimeve terapeutike, të cilat i ofron organizata jon, Down Syndrome Kosova Dega në Ferizaj, në kuadër të programit të fëmijëve, që janë terapia zhvillimit, gjuhës dhe komunikimit, dhe fizioterapia, të cilat janë staf profesionist që ofrojnë shërbimet, psikolog, logoped dhe fizioterapeut. A më tregon pak për rezultatet, sukseset që keni në qendër me fitantarë që Fillimisht bëhet një vlerësim i fëmijës nga stafi profesional, pastaj në kuadër të atij vlerësimit përcaktohet plani i fëmijës, në baza 6 mujore bëhet rivlerësimi, fillojnë punojnë në seanca individuale dhe më pas pas arritjeve të objektivave vrejet edhe rezultati i fëmijëve. Seanca është individuale, cila zgjat 45 minuta, sumien e kemi që 4 vite, pjesë e shërbimeve. Programi jonë është deri në moshën 12 vjeçare, sumeja është edhe për një kohë shkurt në këtë program, pastaj kalon te pjesa e adoleshentëve. Edhe rezultatet janë të vrefshme? Po, rezultatet janë të kënaqshme, duke marë parasysh të vonesën të cilën e ka sindroma Down, por hapat përgjatë objektivave janë shumë të kënaqshme. Kushtet të cilat janë brenda qendrës, si pas stafit menagerial, ofrojnë mjaftueshëm komoditet për zhvillimin dhe ofrimin e shërbimeve bazike për gjithë antarët. Me këtë rast, Miranda Shaqiri, logopedja e qendrës, na prezanton punën e saj. Unë faktikisht mbaj seanca logopedike 3 herë një javë në terapi me fëmijët me sindromën Down. Edhe është u shku çdo gjë mirë, po besoj që në të ardhmen bilet paktën pjesa e të folurit dhe jetë ma e zhvillume të persona me sindromën Down. Okay, apo shkon mirë procesi ushtrimeve, a keni vështërsi, apo varësisht nga faktikisht mbaret varësisht prej persona me sindromën Down. Terapit për ndjekën shumë mirë nga ona e prindve, nga ona e fëmijëve, dhe me thonë nuk është që kanë shumë mungesat më dhoja, po që duhet të kenë ushtrime vazhdimisht. Okay, me sumejnë që shpëtë shkanë? Mirë, me së me janë, jemi të më thonë të pjesë të ushtrime faciale, po më ndomi me bo ushtrime, dhe të arritja e tingujve, e zonat të tjera.
Shumë afër kësaj dhome është dhe dhoma tjetër në kuadrë të cilës Hana i Sofi ofron shërbimet e fizioterapisë. Kjo është dhoma në kuadër të shërbimeve, dhoma e fizioterapisë, është terapia e parë me të cilën fillon një foshnjë me sindromën Down prej zero. Këto e përdori për moshat më të vegjël që janë. Është zakonisht e përdori për zgjatjen e duarve, për shkak që e kanë problem pak sidomos fëmijët me që janë mosha më të vegjël, nuk munden me ngrit durt nalt. Këto e përdori, zakonisht është si dras për balancë. Kjo është shkollë suedize. Këto i përdori zakonisht për zgjatjen e duarve, por edhe zakonisht e përdori edhe për ngritjen e fëmijëve lartë. Topat zakonisht i përdori për ecjen këto në gjysmë topa, por arsye të balancit që ka nevojë fëmijët me sindromën Down. Këto konat i përdori zakonisht për kalimin e pengesave, për kërcime. Zakonisht fëmijët me sindromën Down kanë probleme edhe në kalimin e pengesave, kështu që zakonisht punoj edhe këtë pjesë. Sa herë një javë zhvillon ushtrimet në fizioterapi? Varet prej fëmijës sa ka nevojë, por zakonisht 2 deri në 3 herë në javë. Por këtë varet prej moshës edhe prej nevojës fëmijës që e ka. Qendra e aftësimit profesional është ndër projektet që solli rezultate goxha konkrete. E themi këtë sepse personat me sindromin Down që marrin shërbime nga kjo qendër në komunën e Ferizajt, kanë ndjekur trajnimin 5 mujor ku janë certifikuar në për profilet të ndryshme. Në bashkëpunim me disa biznese, disa prej tyre janë sistemuar në për vende pune e disa po bëjnë punë praktike, varësisht nga trajnimi që kanë përfunduar. Në kuadër të këtyre programeve kemi edhe kafeterin X29, i cili është për aftësim profesional. Antarët tonë në qendrën e aftësimit profesional kanë ndjekur një trajnim 5 mujor dhe janë certifikuar. Pastaj kemi gjetur disa bashkëpunim me disa biznise, punë në përshtatshmëri me trajnimin që e kanë kryer antarët tonë dhe i kemi sistemuar disa janë të punësuar, disa kanë filluar me praktikë, por me synimin që edhe ata të jenë të punësuar. Në këtë qendër takuam Eloidën, e cila sot punon si asistente në një ordinancë stomatologjike, për punën e së cilës shumica nga ju e dini. Por jo gjithë e dini se Eloida, fal trajnimeve që mori nga kjo qendër, sot luan shumë mirë edhe në piano. Eloida është njëra prej antarëve në qendrën e Down Syndrome Kosova, këtu në Ferizaj, cilën qendër ne veç e prezentuam para jush. Pam shumë aktivitetet që zhvillohen dhe këtu në një kandë është pianoja. Pianon e përdor vetëm Ela, po? Po, ona. Okej. Okay. A e ke mësuar këtu me lujt piano? Po. Kush të ka trajnu? Ingji edhe Abona. Abona. Apo të pëlqen ty? Po, shumë qevona. A lunë gjithë do ditë piano kërë gjenë qëndër? Po. Okay, ti edhe punon? Po, edhe punu, po. A ma shumë po të pëlqen puna, a me lujtë piano? Edhe dyja. Të dyja? Po.
një tjetër person, cilin e takuam këtu në qendrën për personat me sindromin Down, eksaktësisht në kafeterinë që ndodhet kështu, është Besniku, Besnik S. Haliti. Apo sën e thash mirë, nuk e harrova. Besnik, ju bëni punën e kamarierit. Po, pa tjetër, unë punoj në stënës, këto, edhe e bëj punën të em. E në sa ora vjen pun? Në ora vetë vi këto të ylka, edhe ja vazhdoj punën. Ok, a po të pëlqen puna kamarierit shumë? Po, pa qeter. A bën ka një kafe tash? Pa qeter. Derisa dolem nga qendra, vëm re disa prindër të cilët çdo ditë i sjellin fëmijët këtu për të marrë shërbime. Sipas tyre, këto shërbime sadopak u lehtësojnë mënyrën e funksionimit gjatë ditës. Sa i përket shërbimeve, domthonë jena shumë të kënaqur sepse kjo është e vetmja që ne e kemi mundësi domthonë për fëmijët tonë. Edhe jemi shumë të kënaqur vi çdo ditë domthonë për ko fëmija seanca edhe mirë shumë. Të kesh një fëmijë me nevojë të veçanta është normal një sfidë. Do është sfidë, e them sfidë sepse duke i parë institucionet që nuk janë të bon shumë, jo shumë, po heqë thuajse për fëmijët tonë, dhe normal se një për një si prindër është shumë sfidë të mirë me fëmijët tonë, se në të në kohën duhet të jemi me ta, të trajtojmë, të dërgojmë në shkolla dhe duke parë gjendjen financiarë. Normal që është pak vështirë edhe për ne. A punoni ju? Jo, unë nuk punoj, do mund tash i bëj 19 vite që kam përfundu fakultetin dhe shkoku i sumejes, unë kam lanë të që. Okej, do më thonë ti angazhot gjatë gjithë ditës me sumejen? Po, unë do mund të nën stop jam me sumejen, e bi këtu në qendër, pastaj në shkollë dhe kështu. Tani më në detaje do të sjellim atmosferën nga vendi i punës ku aktualisht punojnë disa prej personave me sindromin Down. Ndodhemi në kafeterinë në kuadër të cilit hapësirë punon edhe Besniku, cilin veç e pam të qendra për persona me sindromin Down, cilin e ka profesionalizu tashmë punën e kamarierit dhe ofron shërbime edhe në këtë kafeteri, të cilin e menaxhon Amir Ahmeti. Am të regoni, sa jeni të kënaqur me punën e Besniku dhe si erdhi ideja për të punsu Besniku në kafeteri? Besi veç u konë pjesën i për një kafeteri së qëllë për ta persona me sindromin Down. Po, sigurisht jena shumë të knaqë se jena na që jena konë iniciaturë për me pru Besnikun këtu edhe me u kalzu qytetorve që edhe këta janë pjesë e junë, ja, pjesë e shoqërisë. Sa është korekt me punën, shërbimin që ofron, a janë të knaqën edhe klientë? Po, normalë janë shumë të knaqë, edhe besi faktikisht e din punën, e din, se ka punu, i ka rohë me punu aty në atë dyqonën. Punën e një, besi si, po ma shumë po punën në shanë, aparatin e një, në qëtë kofe, na kur dvina, e së ta qësë dhe një, e së, e po, më rëndësi është socializimi tina, që është për neve ma rëndësishme. Me Besin jam tash te vendi i punës, kuadër të cilës kafeteri, Besi edhe paguhet me pagë mujore. Bes, qysh kalon këtu, a ma mirë këtu, apo tek qendra? Tu ma mirë të punoj, se përshka se gjithë pesenje se ka dhe shumë njerë këtu. Qysh kalon me kolegët, me kjetë? Me kolegët shumë mirë, edhe po mja i mirë, edhe këmë e kanë bu këto pak me modele, ama tash po më përqenë veni shumë një. Ti vesh në shankë punën dhe shumë? Po, vesh shankë punën. Okej, Besi, e di që keni shumë punë, kështu që s'pët marrë mati e për ku vesh punë të mbarë ty? Parëm dhejtë shumë edhe për juve, ka rëstë për juve.
Përveç Besit, ne sot vizituam edhe Leoartin, i cili po bën punë praktike në këtë farmaci. Ai e ka një punë rritore të zeka, edhe shumë kam qosha, kam qok qëto, mirë, shumë mirë. Po të përqen puna këtë shumë? Po, përqen. A vjen zdo dit? Po, një dit. Zdo dit? Ok. Ti po më vesh praktikën? Po, praktikën. Ok. Sa orën ditë të rem këto? E 4. A i ke mësu krejt barnat, krejt shërbimet një ofru? Ketë, mirë, mirë, bona, mirë. Dhe jo shumë larkë nga këtu, ndodhet dhe një pasticeri, ku pronarja Leona Jahiri këtu ditë mori në punë praktike edhe Emina Hasanin, e cila është certifikuar në Qendrën për Personat me Sindromin Down për këtë lloj veprimtarie. Unë ma herët kom qenë vullnetare që janë rizdojnë sindromet edhe kom najtë kom qëndru shumë afer me personat që janë në qëndër edhe kom po që si cili për aty në ka tafsi ndryshme. Pasi që kom ha biznesin, pas trajnimi që kam përfundu në kuadrë të kësoj kampanje për pjenë në qapë, do me thonë për arsim profesional, atër në kom po kanar me një kërkes të konë, ku një anëm prej personave cila është e minja, ka dashë pjesën praktike me zhvillu tek biznesin, duke po praktik tek pjesa e shangit, edhe pse joni kom dhanë mundësi e minës që me qenë pjesë stafit unë, edhe gjatë javës sa ka kuotën e orës marrë me mbushë dhe me bë praktikën dhe me pasë nga afër, që është për me zhvillu që ato afësi që ajo i ka marrë në qëndër. Një kësësht ka edhe bizneset tjera në qytetin e Ferizaj që i ka ndonë bështetjeve personave dhe kjo mbështetje për momentin dhe është praktik, po pas saj na besë që mendojmë që kemi mikëthu edhe në punësim të personave, pasi që gjithë jemi të njëjtë dhe gjithë kemi afësit ndryshme për me bë punë ndryshme pavarësisht vendit ku ne jemi. Në fund, urojmë që këta shembuj që ne prezentuam të kenë një honë, dhe këtë rrugë të ndjekin dhe të tjerët.